Personlige Shock, Mirza Vinina, S and B Gaming TV. Unë jam synoi. Sot jena rikthi dhe më një veqet të tjetër. Sot jena të lujt, qiroj që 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 bu simulation. Hera tu bajt njerëz në transport, po shuina në Minhenë me autobuza, me bajt njerëz. Qas Qishtë të thiru kjoja? Në transport? Njerëz shabana... Qishtë të thiru kjoja qa që busë simë në ishër? Me e këtë loj, po dojna me lujtën, për s'pari herë. Qa që busë simulation. Tjera shloja. Qishtu tjera shloja, presin pak dërsa të mushët. Unë e imësu që qishtu me tilt. Do të me shu drejt. Kamerat me qita first person që shumë të tjero. Minë hanë dëmimi transportu njerës. Kamerat të janë e qështë. Ndallë, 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 ndallë. Show, dëmë plus. Këpë dojnë me qënë Venezia. Po shkojna në Bern. Du mi me prikje derisa tipin njerës. Në Bern, duhet. Je trusën. Në Bern e trusën. Duhet. Nejse. Sve di ko trusën që i bashkë sigur. Qëta dë njerës duhet kohën. Ja dhe hekën. Ta qismi kamerën tonë. Në një këtë qëte. Bashtë. Dhe të qëtu bënë të në. Ta qismi kamerën tonë. Dal. Nas kokale. Mi ma vonë shëjtë, opa! Këmë bërnë. Mira, këmë bërnë. Du mi mundollë se stanica ku që është, e? Bërnë. Jo, ndullë gjërë. Tu të kemi kujtjes në Berna të qasë të ti ka shumë ula në Berna në Berna shadje kontrus loading map du mi me pri pa në që ndrojnë pak mënët
80 kilometra në orë, i grekin. Mi të dhe. Shima. Të të njerës. Ndo këtë dëmi më ndalë, një marrë do njerës qërë qëtu. Sa di. E le pak. Një polisë të dalë. Në këtë dhe pak, a më vëmë të di. Shok, kore këthim. Bas pak. Pak minuta shuktim shuk. Po nis më për ban, mi transportu njërë më aftuvet. Ora ko ka pes. Ndojmë. Zonë në gjatë gjerë më këtë që. Në autostradi më. Një qënë në dhe, një vë të tjetë që i të përkjeve. Po bojnë dhe që di ka këndo në dreqë ullë. I ka këndo në vitet. Që zënë first person është në të një. Opa, ka dhe nga për. Votar. Më mirë që i kalën në dritët, se në ato pëtë. Që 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 në këpërcej. Dhe më shvita. Dhe më shvita. Tartë këtu të nëse Loading map. Do është mërë me kajqit. No, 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 su pësë ka dashtu. Ka dosh mi graj drajt në dëgët. Pa drajt u sa dosh një dëgët. Sa ditë. Një ose, që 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 u këtë e vatë e masë. Mirë, sërë që këtë në të masë atë i se. Mirë, pësë në pasë kallë dritë në lehë, shumë dhe. Porta. Aftë vëzë, skoka i mirë të le. Jo, i mirë është në spëtimi grajtë. Bu, auto buzë është një mirë. A shumë, shumë falim i deri për 24 suba prapja për mendi. E këmur me ndëgëtë në video në ashëm.
بیا بر مینده وادی نام دیشالا یه نکافم دی شوک تو کنی باز وید مازدی چه بیگی سه ویدایا یه آد شوک کوری کنی باز تا مازدی بیگی سه مازدی بیگی سه چه ویدایا شوک برن میپس می ترانسکپونیال من با اتوبوس Шкоїм дрейті, гаде? Кіош відео почрабі байме чекет для чого дзюбус з цим лайшо. Шпресуй свої пальцинчика відео. Мир дрейті. Мир. Ще їм буду ще на зон. Мир, да, мені пора влактить. Yalla bitirsin. Şok. Dakika tu bitir. Ders hazırı biner. İnşallah. Ha. Şok. Mam mermen ya. Se yukabül çiçke videoya. Nasıl sarınayma bu like. Share. Comment ve subscribe. Şemin videoda ralız. Bye bye.